Ju dëgjova me vëmendje, zonja ministre. Të gjitha që ato ju thatë, që thatë, për mua janë alibira për të mos shkuar në thelbin e problemit, sigurisht në këndvështrimin tim. Kur flasim për pushtimin turk, themi që në Shqipëri ishte më i egër se në gjitha vendet e tjera të pushtuara, sepse nuk na u lejuat të shkruajmë, të lexojmë gjuhën shqipe. Kur ankohemi për fqinjit, sërbët e maqedonasit, ngrejmë pretendime se ata në shkrimin e historisë tyre na quajnë ne shqiptarëve si një popullsi e ardhur. Kërkojmë që masakra mbi çamë të njihet nga shteti grek dhe historia greke, dhe të u kthehen pronat, dhe që u konfiskuan nga shteti kur u shprëngulën. Pra, ne kemi pretendime tona në raport me fqinjit. Por si mund të kërkojmë të vihet në vend digniteti kombit ton, jashtë kufive, kur ne gënjejmë ende për historinë kombëtare tonën? Vazhdojmë të riprodhojmë histori të gënjeshtër të shkruar për të përmbushur tekat dhe për t'i dhënë lavdi një klike, pse jo, edhe kriminale, që kishte të gjitha pushtetet në dorën e saj për 50 vite me radhë. Janë vrarë, përndjekur, shpronësuar, dhunuar, internuar, plaçkitur, me njerë, shumë njerës në Shqipëri dhe më shumë njerës se sa nga luftrat dhe pushtimet e huaja. Njerës që ende nuk kanë marë pronat e tyre dhe asë vëndin e tyre që takon shoqëri, një shoqëri helmuar keq nga shkuara që mbahet gjallë nga tekstet shkollore dhe nga disa filma pa vlerë të kinostudios Shqipëria e Re. Filma që duhen shpallur, të ndaluar sepse përhapin ideologjin komuniste dhe frymën e luftës midis kategorive të ndryshme shoqërore. Filma që nuk kanë asnjë cilësi dhe asnjë vlerë ideore. Dhe kjo merr kuptim kur një vepër botërore klasike, si ajo Gun with the Wind, e cila u shpallë e ndaluar për të shfaqur në Amerikë, sepse përcjell ide rasiste të Konfederatës, pra ky është problemi që i vërtet i arsimit shqiptar, në fund. I mësimdhënieve në tekstet shkollore që është tejet i politizuar, që bazohen tërësisht mbi gënjeshtra. Pra, ky është një realitet që duhet ndëruar urgjentisht, sepse po i zë frymën arsimit detyrimeve. Në të kundërt, duhet të vazhdojmë të themi edhe pas 100 vjetëve, se sarkazma e Nolit, ti Halim që s'di këndim, bëu ministër për arsim, vazhdojmë të godas mbi shoqërinë tonë. Ju faleminderit.